Liçeni i Ohrit po shterret pa pushim për prodhimin e energjisë elektrike, alarmojnë ambientalistët. Të gjitha zonat e bregut të liçenit janë të thata. Ekspertët vlerësojnë se reduktimi i vetëm 1 cm ujë nga niveli nënkupton humbjen e 3.5 milion metër kub të liçenit. Ambientalistët vlerësojnë se nëse vazhdohet me një ritëm të ktill, në të ardhmen gjendja do të bëhet edhe më keq. Kur të zvoglohet niveli i ujit të liçenit të Ohrit, duhet që nëpërmjet lumit Sateska të lëshohet ujë në liçenin e Ohrit që të mbajmë nivelin e liçenit. Duhet në kuotën 696 prej 60 jetë qëndrueshme dhe ta ruajmë, sepse nëse niveli bie më poshtë, atëherë ne do të ballafaqohemi me një problem, sepse kur ulet niveli i liçenit, i gjithë fondi i peshkut që ndodhet në pjesën tonë ikën në pjesën shqiptare, sepse në pjesën shqiptare ka 23 burime, ndërsa në pjesën tonë 17. Reagim për këtë situat patën edhe nga organizata ekologjike Front, të cilët për televizionin 21 thanë se besojnë se liçeni i Ohrit duhet të menaxhohet nga një organ profesional i përbërë nga ekspert. Përdorimi i ujrave të liçenit të Ohrit për prodhim të energjisë elektrike mund të konsiderohet si një nga arsyet si për uljen e po ashtu edhe për luhatjen e nivelit të liçenit, që nga ana tjetër ndikon drejt për drejt në botën e gjallë në liçen. Sipas mendimit ton, monitorimi i rregullt i nivelit të liçenit nga një subjekt i pavarur është i nevojshëm dhe jo nga vetë prodhuesi i energjisë elektrike, EMV-ja. Për të parandaluar ndikimet e mëtejshme negative në liçe, për këtë dhe për shumë arsye të tjera, ne besojmë se liçeni i Ohrit duhet të menaxhohet nga një organ profesional i përbërë nga ekspert, me synimin për të garantuar mbrojtjen dhe promovimin e vlerave natyrore. Sipas të dhënave të Elektranave të Maqedonisë, niveli i liçenit është vetëm 12 cm mbi lartësinë minimale dhe është 693.22 metra mbi nivelin e detit, por është edhe 53 cm nën lartësinë maksimale, e cila është 693.75. Për shumë vite është diskutuar ideja e ndërtimit të një derdhje të automatizuar në digën e drinjit të zi në Struk, por EMV thot se kjo nuk mund të realizohet pa finalizuar mrveshjen me Shqipërinë për ripërcaktimin e lartësisë minimale dhe maksimale të liçenit të Ohrit, si dhe me komunën e Strugës për pamjen e objektit, që të mos prishet imazhi autentik.